Përshëndetje të nderuar televizionistë. Ky është edicion informativ në Fjala TV dhe unë jam Ardita Lili. Ambasadat shqiptare në përbot janë të përfshira në abuzime dhe skandale të shumta. Dy ditë pas shkrirjes së ambasadës sonë në Athinë për skandalin e pasaportave, Gazeta Fjala ka zbardhur në numrin e kësaj të premteje edhe raportin sekret mbi abuzimet në profesitë tona diplomatike. Janë jo pak, por 30 ambasada në të katër kontinentet ku janë evidentuar shkelje të rënda ligjore. Për më tepër, ndjekim kronikën. Pas shkrirjes ambasadës sonë në Athinë për skandalin e pasaportave, Gazeta Fjala zbardhë raportin sekret mbi abuzimet në përfaqësitë tona diplomatike në 30 ambasada në të katërt kontinentet. Shkelje të rënda ligjore në lidhje me emërimet dhe zgjatjet e afateve të qëndrimit në detyrë të përfaqësuesve diplomatik. Ambasadorët shqiptar jo vetëm në vendet fshinje, por edhe ata që shërbejnë në vendet europiane e madje dhe përtej Atlantikut, mbajnë postin edhe pse ju ka përfunduar mandati prej 3 deri në 9 vjet. Madje kanë në shërbim ambasador që kanë mbushur moshën e pensionit dhe vijojnë punën. Genti Gazheli ka ushtruar detyrën si ambasador në Ankara që prej datës 25 prill 2016, prang më shumë se 3 vjet. Dritan Tola ushtron detyrën si ambasador në Paris që prej datës 26 shkurt 2013, prang më shumë se 6 vjet. Pëllum Qazimi ushtron detyrën si ambasador në Sloveni që prej datës 10 shkurt 2014, më shumë se 5 vjet. Ilir Gjoni ushtron detyrën si ambasador në Bern që prej datës 14 shkurt 2014, pra më shumë se 5 vjet. Adja Saki që ushtron detyrën si ambasadore në Hag që prej datës 17 korrik 2014, pra më shumë se 5 vjet. Eduard Sula ushtron detyrën si ambasador në Kairo që prej datës 10 tetor 2014, më shumë se 5 vjet. Qemal Minxhozi ushtron detyrën si ambasador në Prishtinë që prej datës 10 shkurt 2014, pra më shumë se 5 vjet. Si dhe prej datës 1 prill 2019 ka mbushur moshën e pensionit. Anila Bitri ushtron detyrën si ambasadore në Rom që prej datës 19 maj 2016, më shumë se 3 vjet. Pëllum Qazimi ushtron detyrën si ambasador në Sloveni që prej datës 10 shkurt 2014, për më shumë se 5 vjet. Floreta Faber ushtron detyrën si ambasadore në Washington që prej datës 5 maj 2015, pra më shumë se 5 vjet. Gjergj Teneqegji ushtron detyrën si ambasador në Tokyo që prej datës 11 gusht 2016, pra më shumë se 3 vjet. Anila Pojani ushtron detyrën si ambasadore në mungesë të emërimit të tij. Ajo është në pozicion konsule e përgjithshme në konsulatën e Milanos që prej datës 28 qershor 2016, pra më shumë se 3 vjet. Besiana Kadare ushtron detyrën si ambasadore në New York që prej datës 7 qershor 2016, më shumë se 3 vjet. Ermal Dredha ushtron detyrën si ambasador në Abu Dhabi që prej datës 8 maj 2016, pra më shumë se 3 vjet. Ilir Bocka ushtron detyrën si ambasador në Beograd që prej datës 27 korrik 2014, pra më shumë se 5 vjet. Për më tepër, ky punonjës ka mbushur moshën e pensionit që në vitin 2015. Artur Kuko ushtron detyrën si ambasador në Berlin që prej datës 16 shkurt 2014, më shumë se 5 vjet. Enkeleta Mërkuri ushtron detyrën si ambasadore në Bratislavë që prej datës 5 shtator 2015, më shumë se 4 vjet. Arjan Spas ushtron detyrën si ambasador në Budapest që prej datës 13 mars 2016, më shumë se 3 vjet. Ilir Tepelena ushtron detyrën si ambasador në Bukuresht që prej datës 23 janar 2015, më shumë se 4 vjet. Bardhyl Canaj ushtron detyrën si ambasador në Izrael që prej datës 21 tetor 2015, pra më shumë se 4 vjet. Saimir Bala ushtron detyrën si ambasador në Kuwait, që prej datës 1 maj 2016, më shumë se 3 vjet. Qiriako Qirko ushtron detyrën si ambasador në Londër, që prej datës 21 gusht 2016, pra më shumë se 3 vjet. Arben Gazioni ushtron detyrën si ambasador në Moskë, që prej datës 16 pari 2015, pra më shumë se 4 vjet. Arben Gazioni ushtron detyrën si ambasador në Moskë që prej datës 16 janar 2015, pra më shumë se 4 vjet. Ermal Muça ushtron detyrën si ambasador në Ottawë që prej datës 3 qershor 2016, pra më shumë se 3 vjet. Sami Shiba ushtron detyrën si ambasador në Riad që prej datës 6 janar 2015, pra më shumë se 4 vjet. Fatos Reka ushtron detyrën si ambasador në Shkupë që prej datës 23 korrik 2015, pra më shumë se 4 vjet, si dhe prej datës 19 tetor 2019 ka mbushur moshën e pensionit. Shpresa Kureta ushtron detyrën si ambasadore në Varshavë që prej datës 2 shtator 2014, pra më shumë se 5 vjet. Majlinda Dodaj, e ngarkuar me punë në Vatikan që prej datës 7 qershor 2010,
Pra më shumë se 9 vjet, Roland Bimo ushtron detyrën si ambasador në Vien, që prej datës 14 shkur 2014, pra më shumë se 5 vite, si dhe prej datës 31 mars 2019 kam bushur moshën e pensionit. Suela Janina ushtron detyrën si ambasadore në misionin e BE-s në Bruxelles, që prej datës 3 tetor 2014, pra më shumë se 5 vjet. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kremadhi, e ftuar në emisionin Hartok nga Roland Qafoku në Fjala TV, teksa ka shprehur bindjen e plot se opozita do të fitojë zgjedhjet e ardhshme, theksoi se forca e saj politike është bërë pis nga ata që janë larguar nga LSI. Gjatë intervistës, ajo foli për marrëdhëniet me kreun e Partisë Demokratike, Lulzim Basha, si edhe hodhi një akuzë ndaj ministres së Arsimit, Besa Shahini, se nuk ka diplomë universiteti. Për më tepër, ndjekim kronikën. Kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi bën analizën e 3 viteve në krye të kësaj partie. Në emisionin Hard Talk nga Roland Qafoku, Kryemadhi shprehet e sigurt se opozita i fiton zgjedhjet e vitit 2021. Kryetarja e LSI-s hodhi akuza për ata që janë larguar nga LSI-a, të cilët sipas saj janë ata që e kanë bërë pis LSI-n. Si u përgjigjeni atyre që thonë që Zonja Kryemadhi nuk e drejton LSI-n si Ilir Meta, ai e drejton më ndryshe. Personat të cilët e thonë këtë gjë janë personat të cilët kanë përfituar nga pushteti i LSI-s dhe kanë qenë ata që e kanë bërë pis LSI-n në ato vite, kështu që normal sot e ndjen veten më të sigurt pranë rilindjes dhe do të ndjen më të sigurt atje. Një akuzë të fortë kryetaria e LSI-s hodhi edhe për ministren e Arsimit Besa Shahini, pasi sipas Kryemadhit, Shahini nuk ka diplomë universiteti. Vetëm në Shqipëri, Universiteti i Ri gati tu politikës, ministres. Ministra pa diplomë shkolle, me kolegj 2 vjeçar, vjen dhe drejton edhe urdhron, apo fyen, apo shpërdoron. Për Besa Shahini, kërë? Universitetin Shqiptar, pedagogut Shqiptar, e gjithë e gjithë atë tjerë. Për sigurisht Besa Shahini, pëse kërë? Êshtë pa shkollë? Po pa shkollë, është merja diplomë, ku e ka? Kërkoj ani. Edhe në i tjetër, pëse? Apo në i tjetëra. Lidhur me hartimin e listave të kandidatve për deputet, dhe mënyrën se si po procedohet, Kryemadhi sqaron. Ne kemi ndërtuar një grup të vetingut, i cili veton të gjithë ata që kanë dëshirë për të kandiduar. Periudha shtator-dhjetor do të jetë periudha e zgjedhjeve në LSI dhe evidentimit të grupeve drejtuese dhe të gjithë procesit të vendimarrjes së LSI-s. Ne kemi 30% janë kandidatë të rinis, 30% janë kandidatë të gruas, kur rinia i ka 50-50. Vajzave djem, dhe pasaj pjesa tjetër është 30%, pra 20% e saj është struktura partisë. Gjatë emisionit Hard Talk nga Roland Qafoku, Monika Kryemadhi foli edhe për marrëdhënien e saj me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe e pritshmëritë e saj për të ardhur në pushtet. Kryeministri Edi Rama dhe kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Taulan Balla, në një dalje për mediat kanë prezantuar qëndrimin e tyre për përmbylljen e procesit të reformës zgjedhore brenda këtij sesioni parlamentar. Për më tepër, ndjekim fjalën e tyre. Kjo është një çështje parimore, e cila lidhet me Shqipërinë dhe me shqiptarët dhe lidhet me detyrimin që Shqipëria përmes kuvendit saj të kalojë një reformë zgjedhore në përputhje me rekomandimet e OSBE Odirit dhe me standardet më të mira ndërkombëtare. Thën këtu, shtoj me një standard që për mua nuk është as pak një recetë çudi bërëse, por sidoqoftë është botërisht i pranuar si një standard i mirë i përfaqësimit dhe i forcimit zërit qytetarëve që është hapja e lista. Sigurisht që formulat janë çështje teknike, do të diskutohen, për ne hapja e listave e kam thënë më parë pasi kemi hyrë në proces diskutimi dhe me opozitën parlamentare, nuk është një tabu, por nga në tjetër, hapja e listave nuk duhet të rrezikojë në asnjë mënyrë një arritje për cilën unë personalisht jam krenar, sepse Partia Socialiste ka qenë lokomotiva e kësaj betaje, përfshirjen dhe përfaqësimin e grave në kuvend. Dhe në këtë këndvështrim, ne kemi arritur në përfundimin që ne e mbështesim në parim nismën e deputetëve të opozitës parlamentare. Vlerësojmë që ky është një hap shumë i rëndësishëm drejt një demokratizimi më të plot të jetës politike në vend, edhe pse
me definicion partitë më dha janë kundër hapjes listave, por mendoj që Partia Socialiste Shqipërisë gjithmonë ka qenë refleksion i asaj që do shumica e qytetarëve shqiptar. Dhe në këtë këndvështrim, ne mbështesim një hapje të listave, ajo mund tjetë një hapje që të garantoj dhe disa dimensionet rëndësishme, si kurse është për mua, por për grupin tim parlamentar dhe për Partinë Socialiste, garancit e përfaqësimit të drejtë gjinor. Zëdhënësja e Partisë Demokratike, Ina Zhupa, për mesin statusin në Facebook, ka akuzuar kryebashkiakun Erën Veliaj se po vënë në rrezik jetën e fëmijëve, e jo vetëm. Akuza e saj ka ardhur pas publikimit në një emision televiziv se punonjësa e një kopshti ka rezultuar pozitive me COVID-19 dhe ky institucion vijon ende punën. Për më tepër, ndjekim kronikën. Zëdhënësja e Partisë Demokratike, Ina Zhupa, ka reaguar pas skandalit publikuar nga një emision televiziv ku tregohej se në një kopsht në kryeqytet, edhe pse një punonjëse rezultoi me COVID-19, fëmijët vijonin ta frekuentonin dhe prindrit nuk ishin në dijeni të situatës. Sipas Ina Zhupës, kjo tregon edhe një herë papërgjegjshmërinë totale të Bashkisë Tiranë dhe kryebashkiakut Erion Veliaj si institucionin e ndvarësi të cilët janë çerdhe dhe kopshtet publike në kryeqytet. Zëdhënësja e Partisë Demokratike deklaron se çdo fshehje dhe vazhdimi që lind shumë i aktivitetit jo vetëm që është rrezik për jetën e njerëzve, por duhet përballen para drejtësisë sipas ndryshimeve të reja të kodit penal se po përhapin sëmundjen infektive. Që nga 1 qershori që janë hapur çerdhet dhe kopshtet, janë të shumta rastet në Tiranë të punonjësve me COVID-19. Instituti i Shëndetit Publik duhet që të mos lejoj punëdhënësin Veliaj dhe Bashkinë Tiranë të vazhdojnë aktivitetin e tyre kur rezulton një infektuar. Çdo fshehje dhe vazhdimi i qëllimshëm i aktivitetit jo vetëm që është rrezik për jetën e fëmijëve, familjeve të tyre dhe punonjësve të tjerë, por duhet të përballen para drejtësisë sipas ndryshimeve të reja të kodit penal se po përhapin sëmundje infektive. Mëtej Ina Zhupa i bën thirrje Erion Veliaj të bashkëpunojë me Institutin e Shëndetit Publik dhe të marrë masat e menjëhershme kur rezultojnë raste pozitive dhe jo të fshehin ngjarjen. Një 81 vjeçar nga Shkodra dhe një 63 vjeçar nga Elbasani janë dy viktimat më të fundit nga pandemia e koronavirusit në vend. Fatkeqësisht, numri i infektuarve vijon të rritet sërish, duke shënuar në 24 orët e fundit 90 persona pozitiv me COVID-19. Në daljen e përditshme për mediat, Ministria e Shëndetësisë u ka bërë sërish thirrje qytetarëve që të respektojnë protokollin e sigurisë. Pandemia e koronavirusit ka shënuar sërish dy viktima në 24 orët e fundit. Përkatësisht viktimat janë një 81 vjeçar nga Shkodra dhe një 63 vjeçar nga Elbasani, të shtruar prej disa ditësh në spitalin infektiv në gjendje të rënduar. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, nga 420 testime të kryera, kanë rezultuar pozitiv 90 persona, duke e quar numri në total të infektuarve në 3278, 1318 prej tyre janë ende aktiv. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 420 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar pozitive 90 raste. Aktualisht janë të shtruar 81 pacient në spital, 11 pacient janë në terapi intensive në gjendje serioze dhe 5 prej tyre janë të intubuar në gjendje të rëndë. Shpërndarja gjeografike e rasteve vazhdon të ketë ende Tiranën si kryesuese me 36 raste, 15 në Durrës, 11 në Vlorë, nga 8 raste në Kukës, Kruj, 4 në Kurbin, 3 në Elbasan, 2 në Lushnje, nga një rast në Lezhë, Kamës, Dibër. Teksa gjithë bota është duke vuajtur nga pandemia koronavirusit, Italia ka marrë masa ekstreme duke ndaluar kalimin e kufirit për të gjithë qytetarët që vijnë nga 13 shtete të ndryshme. Në listë janë edhe dy vende ballkanike, por jo Shqipëria. Situata e rënduar nga koronavirus në rajon dhe në botë ka bërë që shumë shtete të rishikojnë masat e sigurisë dhe hapjen e kufive. Ministri i Shëndetësisë në Itali Roberto Speranza bashkë me Ministrin e Punëve të Jashtme, Ministrin e Brendshëm dhe atë të Transportit kanë nënshkruar një urdhëres që ndalon hyrjen e personave të cilët vijnë nga vende me situatë të rënduar nga COVID-19. Sipas këtij vendimi ndalohet hyrja ose tranziti në Itali i personave që 14 ditët e mëparshme kanë qenë në vende me situatë rënduar nga pandemia, duke përjashtuar kështu Shqipërinë. Në listën e 13 vendeve janë edhe dy vende ballkanike, Bosnjë-Hercegovina dhe Maqedonia e Veriut. Ndërkohë, në listën e vendeve të ndaluara përfshihen Armenia, Bahrein, Bangladesh, Brazil, Bosnjë-Hercegovinë, Kili, Kuvajt, Maqedonia e Veriut, Moldavia, Oman, Panama, Peru, Republika Dominikane, për të garantuar mbrojtjen shëndetësore, fluturimet direkte dhe indirekte për këto vende, gjithashtu janë pezulluar. Lëvizja e qytetarëve shqiptar nga një qytet në një tjetër rrezikon të bllokohet sërish.
Kjo jo për shkak të ndonjë vendimi të qeverisë, por kësaj here është shoqata e transportit ndër qytetas, e cila kërcënon se do të pezulloj aktivitetin nëse nuk do të ndryshoj kushtet, pasi si pas tyre po rezultojnë me humbje. Pas hapjes së transportit publik, operatorët e linjave ndërqytetase janë shprehur të pakënaqur me kushtet të cilat po punojnë. Ata tregojnë se kanë vështirësi financiare për vazhdimin normal të punës, pasi shteti u ka premtuar ndihmë, por nuk po e marrin. Kreu i shoqatës së transportit ndërqytetas, Kujti Mema, bëri dy kërkesa që sipas tyre janë imediate: të luftohet informaliteti dhe të falet taksa e bashkisë, ndërsa disa të tjerë shprehen se situatën mund ta rrehtësoj ulja e TVSH-s në 6% ose rritja e biletës. Ne kemi 5 muaj pa punë dhe nuk kemi parë në familjet tona dhe jo më të paguajmë këtë taksë të bashkisë. Rama ka thënë që taksat do të shtyhen deri në dhjetor, ndërkohë që bashkia na i solli zarfin. I kërkoj këshillit bashkiak të ulen, të rishikojnë situatën tonë dhe të na ndihmojnë. Premtimet janë të mëdha për ta ndihmuar sektorin tonë. Jemi duke pritur, por ka gjëra që nuk mund t'i presim, siç është informaliteti. Shoqata bëri të ditur se nëse nuk plotësohen kërkesat e tyre, do të dalim para bashkisë në protest. Ky ishte edicion informativ për ditën e sotme. Për lajmet më të fundit dhe më gjerë, ju ftojmë të lexoni Gazetën Fjala në versionin print, si edhe vizitoni portalin online fjala.pikal. Vijoni të qëndroni në shoqërinë e programacionit të Fjala TV nga Unardita Lili, bashkë mirëpafshim.